Și cu sândăruar, iam e bindul, se generata ionere, nu ki njev disa kriu, stăcilet në kohën e generata sime, ishin shumë të popularizuar. Ndonë se nuk kriuan shumë, ata i kujtojmë me respekt dhe këngët e tyre, ki i dëgjojmë me ëndje. Sonte ju prezentojmë njerin nga ta. Ky është kantautori Selim Balata. Asgjë e dashur s'më kanë bet, e as kujtime që kanë tret, këtë dje që una që shumë i dua. Ti të lëmturi famore, që në zemër t'i ku i kisha, e të humbur rrube me leti. Kuna kanë betur ato di, kuna kanë betur ato ne, kuna kanë betur dashuria. Vit një pas një kanë kaluar, jeta një mu shumë kanë druar, por ti në shpirë tani me kembe. Kur të dashuria, që ti kur ti madhurove. Zotni Balata, më lejoni të ju përkujtoj në kohën kur këngën e juaj, ku është dashuria, e dëgjoni me ndje në generata e ime në një kohë kur hitet ishin të ralla. Ishte edhe ky fillimi juaj? O, kryesisht fillimi, në fakt kjo ishte viti i tretë që mora pjesë në akordet e Kosovës, ishte viti 70, ku veç kisha një përvoj para prake dy vjeqare që mesha pjesë në akordet e Kosovës. Edhe ishte një nga prejetë në këngëve pra fillestare, ku është dëshuria, cila këngë u prit bukur nga publiku dhe imitoj shumë shpesh në radio. Ishte një këngë e natyres shumë të qeltër, kryesisht me një përmbajtje rinore, dhe më thonë, dhe titulli e tregon atë. Ju edhe kënduat? Po, unë edhe këndova atë këngë, por po qa me këndu se ishin atë hapat e parë të mi edhe në rolin e kantautorit, e këndova, si e këndova, publiku t'i pëlqej, dhe kështu që e këngë bili arriti edhe të merë një shpërblim, e ishte shpërblimi i dytë i ati festivalit, dhe bëtoni vitit 70. Dhe ku është arsyeja që fillua të mireni me muzikë? Arsyeja rëndë të parë ishte që ne familjarisht, si familje, dhe më thonë, kemi kultivu këngën, muzikën, edhe shumë përpara, pra edhe prindet tonë, do të thënë baba dhe agja im, pastaj edhe gjyshi, cilit jam baj edhe emrin, ai ka qenë me profesion me rroba qeps, ka punu, ka pas një qenë në qashi të madhe, në Gjakov, dhe duke punuar i paska këndu kanë, dhe aqë paska pa zërën e fuqishëm dhe dramatik, sa që është ndëgju edhe për rreth dyqaneve, afër dyqanit e tij, dhe paraqko për deri sa ka kënduaj, të tjerët ku i shikët, pas kanë pas ndërprej punën për me ndëgju Selimin, se ja nisi me këndu, pra. Pasaj edhe prindet tonë, prindet baba dhe agja, kanë këndu regullisht ata, edhe në shtëpi, edhe në raste tjera, kur kemi pas ndë një zjapjat e tjera, por në mëramjet, zakonisht ditë be vikendi kur ata nuk po nanin, nga pak pinin dhe këndonin. Kështu që pastaj bashkëdhuam, do të thonë, edhe ne ta duam muzikën dhe ta kultivojmë, edhe si nxënës i shkollës së liçare kam qenë antar një orkestre atje dhe kemi kënduar gjithherë sa kemi pas rast, jo më rastin e ditës shkollës ose më ndonjë fest tjetër. Unë më njërë mas kërmjën se shkollës të veqare,
shpreha dëshirën për të vazhduar, dhe më thonë, më marë me muzikë dhe regjistrova shkollën e muzikës në Prizren atjerë, në vitin 62. Dhe krahas, dhe më thonë, seksionit të rikës atje, kërësisht ishim në zanës të regjistruar në seksionit të rikë dhe po thujtë se të gjithë, ishim pa përgatitje para prake për shkollë të muzikës, pra nuk ishim shkollë të ullë të kryrë, po kishim regjistru me, pra me njëherë shkollën e mesme dhe krahas pianës që kishim si landë obligative, duhet të përcaktoheshim edhe për ndonjë instrument tjetër dhe unë pëlqeva klarinetin dhe vazhdova të mirëm me ushtrimin me klarinet, me cilin kom pas shumë sukses. E, pas kryimit të shkollës së mesme vazhdova studimet në Beograd, gjithashtu në seksionin teorik në Akademinë e Muzikës, ndërkaq krahas kom shku edhe në shkollën Stanković në Beograd në seksionin instrumental për klarinet. Edhe kam qenë ndër atë më të dalluarit dhe kam qenë antar i orkestrës së shkollës, orkestra simfonike komplet, ka qenë orkestra simfonike në cilën kemi ekzekutuar vepra shumë serioze, si simfonia e pakryer e Schubertit, si kur me koncerti në Esdor për korne dhe orkestri i Mozartit, e tjerë vepra tjera. Dhe gjatë studimeve, gjithashtu provova dhe të shkruaj edhe ndonjë këngë. Bili një prej shokëve të mi që ishin të akademisë, Macedonas, një Slave Dimitrov, gjithashtu kompozitor, se tush me nëziti të ta shkruaj një melodi që une këndesha kështu për vete, me të cilën pastaj më tha që kom rastin me marë pjesë në një festival të rrish, që mahaj atjerë në Subotis, për njëtën këngë shkrova dhe vetë tekstin, pastaj edhe e këndova, me që isha në Beograd, nuk kisha kuj tjetër të japë këngën me këndu, dhe për faktin që teksti ishte në gjuhën Shqipe, dhe kështu që ishte hera parë që një Kosovar po merë pjesë në një festival që ishte atjera shumë i njohër, në cilin kanë marë emë, dhe më thonë, pjesë emrat e njohër të muzikës se letë, respektivisht argëtuse, të ish Jugoslavisë nga të gjitha republikat të atjershme.